Përshëndetje, miqtë e mi. Mirë se vini në kanalin tim Teatarot. Për leximet personale, më kontaktoni në Instagram Teatarot 2025. Dhe tani do të bëjmë një pyetje. Personi i zemrës tuaj është larg dhe është në dëshpërim për ty me largimin tënd, sepse dhe ju jeni larguar, pra dhe ti je larguar, ti në version femër ose në version mashkull. Çfarë do të ndodhë midis ju të dyve? Pra ky person është në dëshpërim, është në dëshpërim sepse ti je larguar nga ky, jeni larg, dhe ky kërkon një takim të rëndësishëm me ty. Për të shprehur dashurinë, ndjenjat, problemet që ai ka pasur, për t'i treguar hapur gjithçka që ai ka pasur. Ju jeni larguar, jeni shumë e vendosur për largimin që po bëni kundrejtisë, por ky është shumë këmbgulës që të vitet ty të shprehe atë që ka brenda vetes tij, pra atë që ndjen për ju. Kjo ku tregon ndjeshmërinë, pasionin që ka për ju. Ju jeni personi i tij shtet. Pra, femra e tij e shtet në këtë histori. Ai shumë shpejt do të vijë drejt jush për t'ju treguar atë pjesë të tij pozitive. Është një person shumë pozitiv që ju ndihmon. Në këtë momente është pak i dëshpëruar, pak me probleme, me ankth, me mendime negative, me nespagjum, i mërzitur, që ju jeni larguar, shumë i mërzitur për këtë largjesën tuaj, sepse ju jeni midis dy alternativave. Jeni një femër që i keni falur gjithmonë dashuri, i keni falur pasionin, i keni falur emocionet, pas një lloj kompromisi, pas një lloj interesi. Dhe ky e di fort mirë, sepse ju ka parë gjithmonë si mbretëreshën e tij, si kjo mbretëresh e monedhës në këtë front, në këtë oazë të saj të paqes. E kompletuar në gjitha drejtimet. Prandaj ky person në dëshpërim e sipër për largimin tonë të kërkon një takim dhe një sqarim të shpejtë për këtë situatë që ju ndodheni. Me kë rezonon kjo histori? Me gërmën sh, me kë gërm, me gërmën s, r, gërmën l, z, a, gërmën q, gërmën b, y, gërmën j, gërmën q, me gërmën d, l dhe gërmën m. Kurse me shenjat e horoskopit mund të rezonoj me peshoren, me binjakët, me akrepin, me demin, me gaforen, me ligjëreshën, me brisjapin, me peshqit dhe me luanin. Faleminderit shumë, miqtë e mi.